Prezidenti Serb ka vazhduar të bëjë deklarata për Rusi. Sa i madje mbrëm ka shfrytzuar disa minuta në televizionin cilin e kontrollon që të flasë për Kosovën, duke përfshirë kështu shtetin rus dhe një ngjarje ndodhur më një herë pas luftës në Kosovë, më 1999-ën. Forcat ruse kishin hyrë në aeroportin e Prishtinës përpara forcave të Aleancës. Ata kishin bllokuar aeroportin pa ndonjë marrëveshje me NATO-n, por pas bisedimeve që në atë kohë zhvilluan në Helsinki, ruset kishin pranuar të zhbllokonin aeroportin duke lëshuar kontrollin NATO-s. Ishte kjo çështje e cilën Vučić ngriti pas kaq shumë vitesh. Sidoç të thoni, janë shpjegime dhe kam dëgjuar disa zyrtarë dhe jo zyrtarë. Asnjëherë nuk e ka humbtuar plotësisht arsyen e vërtetë sepse rusët u larguan nga Republika e Kosovës. Fakti që disa të tjerë ishin në pushtet në atë kohë nuk është arsye e mjaftueshme, sepse mendoj se gjithmonë ka diçka më shumë për të cilën është rënë dakord. Ta mbrëm prezidentin serb Aleksandar Vučić, tema qendrore e emisionit të mbrëmshëm. Ishte lufta në Ukrainë, qëndrimi i Rusisë, Amerikës dhe zgjedhja e tyre të reja prezidenciale, por edhe qëndrimi i Serbisë ndaj gjithkohës. Të ftuarit diskutuan nëse qeveria amerikane e ndryshon atë tani, do të jetë më mirë për Serbinë, veçanërisht si vetmi vend në Europë që nuk ka vendosur sanksione ndaj Federatës Ruse. Vučić tha se Serbia nuk u dhëhiqe nga vendimet e Rusisë nga e kaluara, por nevoja dhe politikat e saj. Numri makinave që qarkullojnë në Shqipëri ka ardhur në rritje vit pas viti, ku pjesa më e madhe e tyre janë me kambio manuale. Në një analizë të revistës ekonomike Monitor rezulton se dy janë markat më të përdora nga shqiptarët, Volkswagen dhe Mercedes-Benz, ka pësuar ulje vitet e fundit pasi nuk po blihet njësoj si më parë, sa ka që automjetet janë në pjesën më të madhe me naftë. Sipas të dhënave të Instat në vitin 2023, numri gjysëm i mjeteve rrugore rezulton të jetë rreth 868.000 nga 796.000 të regjistruar në vitin 2022, duke shënjuar kështu një rritje me rreth 9% në vitin 2023. Qarku me numrin më të lartë të mjeteve rrugore është qarku i Tiranës, duke pasuar nga qarku i Durrësit dhe më pas Fieri. Në total, sipas të dhënave të publikuara nga Monitor, janë rreth 311.000 automjete më të vjetra se sa 20 vjet, sa kaq më shumë se 350.000 automjetet e tjera ka një mosh 11 deri 20 vjet, ndërsa dominojnë automjetet që janë deri në 10 vjet. Mjetet elektrike në qarkullim janë rritur me 2.3 herë më shumë dhe makinat hibride me 2.2 herë më shumë krahasuar në vitin 2022, ndërsa janë rritur dhe automjetet me fuqi të lartë motorike. Para dy javë shumë bëhet në Washington samiti i liderëve të vendeve të NATO-s. I pranishmi ishte gjithashtu kryeministri i Shqipërisë, autokrati Edi Rama. Duke bërë një lloj bilanci të veprimtarisë politike dhe diplomatike të zotit Rama, në atë samit rezulton se ishte pjesë të gjitha vendimeve protokollare deri te fotoja e përbashkët e pjesëmarrësve, por nuk pati bisedime me liderët të Aleancës Atlantike. U takua me presidentin e Kosovës Vjosa Osmani dhe bisedoi pak minuta me kryeministrin e Maqedonisë së Veriut Mickovski. Fotografia i kishte jo pak edhe me presidentin francez Macron, por vetëm fotografi, nuk mundi të takoje të bisedoj as me sekretarin e shtetit Amerikan, Antony Blinken, me të cilin Vjosa Osmani pati një bisedë interesante. Kthimi në Shqipëri me një bilans të dështuar nga Washingtoni u bë shkak që zoti Rama të ndryshoi taktik gjatë pjesëmarrjes së tij në samitin e Londrës, ku gjithashtu ishin pjesëmarrës liderët të shumë vendeve antare dhe kandidatë në BE. Edhe këtu ishte presidenti i Kosovës Vjosa Osmani, e cila kësaj radhe nuk e takoi kryeministrin Rama. Në këtë samit ishte i pranishëm edhe presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić. Ekzekutimi nga policia serbe Faton Hajrizit, shqiptar nga Kosova që u ratis nga burgu në Serbi dhe vrau një polic, më pas kanë gjallur mjaft reagime si në Kosovë ashtu edhe në Serbi. Analisti nga Kosova Nexhmedin Spahiu komentoi në Studio Live se si kjo situatë po shfrytëzohet si në Kosovë ashtu edhe në Serbi për qëllime politike. Një incident i rëndomt kriminal ka ikur nga burgu dhe në përpjekje për të shmangur policinë dhe ka vrarë një polic dhe plagosur një tjetër. Një ngjarje rëndomt kriminale, nuk ka agjent politike, nuk ka shkuar për të vrarë Vučićin. Sikur polici ta kishte kthyer kokën në anën tjetër, ky do kalonte kufirin dhe do të ishte gjallë. Tani problematika është që në Kosovë dhe Serbi kjo gjë të politizohet. Në Kosovë tendencë për të shpallur hero nga rrjetet sociale, nga qarqe të ndryshme. Sipas Pahiut, përpjekje për të nxjerrë heroin nga kjo situatë është absurde. Duhet të nxjerrët heroin nga kjo ngjarje. Është një absurditet që vetëm tek ne mund të dëgjojmë. Serbia ka shfrytzuar rasin për të shkelur integritetin territorial në Bosnjë. Ai kishte ikur në kufi në Bosnjë për bën një shkelje të integritetit territorial. Ka përpjekje për të barazuar me Radojčićin, që kishte një agjent politike për të shkëputur veriu në Kosovës. Ishte edhe i mbështetur nga shteti serb.
Trashëgimi e Joe Biden si prezidenti SBA-s është e pakrahasueshme në historinë moderne, ta zëvendës prezidentja e tij Kamala Harris. Në vjalimin e saj të parë pasi Biden juftoi të dielën se do të rishte nga gara për zgjedhjet prezidenciale dhe mbështetje të për të kandiduar në vend të tij, ajo nuk bëri asnjë referencë për kandidaturën e saj apo mbështetjen e Biden në një event në Washington të hënën. Në vend të kësaj, Harris foli për cilësitë e Biden si president, tani më në largim. Trashëgimi i arritjeve të Joe Biden gjatë 3 viteve të fundit është e pakrahasueshme në historinë moderne, tha ajo. Një mandat ai tashmë ka tejkaluar trashëgiminë e shumicës së presidentëve që kanë shërbyer 2 mandate. Harris përmendi ndershmërinë, integritetin, përkushtimin dhe besimin e familjes së Biden. Dhe dashurinë e thellë për vendin e tij. Jam dëshmitare drejt për drejtë se çdo ditë prezidenti ynë Joe Biden po lufton me popullin amerikan dhe ne jemi thellësisht, thellësishmë njohës për shërbimin e tij ndaj kombit ton, përfundoi më te Harris. Harris duhet të emërohet zyrtarisht nga Partia Demokratike në konventën e saj në Chicago pas disa javësh në mënyrë të marrë kandidaturën e partisë. Më pas ajo do të përballet me Donald Trump në zgjedhjet e vendosura në nëntor, nëse delegatët demokratë do e votojnë.